Ministri i jashtëm grek Nikos Dendias u shpreh hapur se Greqia është kundër çdo ndryshimi të kufive në Ballkan. Zyrtari i lart nuk u ndal me aq pasi bëri thirrje për kujdes duke vënë alarmin se aktorët e palëve të treta po synojnë destabilizimin e Ballkanit Perëndimor. Të gjithë partnerët në Ballkanin Perëndimor duhet të luftojnë ndikimet negative dhe t'ju përmbajnë vlerave europiane, tha Dendias në Sarajevo. Pas një takimi që zhvilloi me ministren e jashtme të Bosnjë-Hercegovinës Bisera Turković, Dendias shtoi se shteti i tij pamëdyshje mbështet integritetin territorial dhe suverenitetin e Bosnjë-Hercegovinës, avokon për siguri dhe stabilitet në rajon, por gjithashtu kundërshton në parim çdo ndryshim të kufive në Ballkanin Perëndimor. Gjatë konferencës për media, dy krye diplomatët kujtuan se Greqia dhe Bosnjë-Hercegovina kanë 20 marrëveshje dypalëshe në fushën e ekonomisë, mbrojtjes së investimeve, mbrojtjes, transportit, kulturës, edukimit dhe shkencës. Por po ashtu thanë se ka hapësirë për forcim të mëtejmë të raporteve ekonomike. Ministria Turković tha se Greqia si pjesë e NATO-s është një partnere e respektueshme e Bosnjës në rrugën e shtetit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe Aleancën Veri Atlantike. Ajo po ashtu tha se dy shtetet bashkëpunojnë përmes programit të bashkëpunimit dypalësh që ministrit e mbrojtjes së të dyja shteteve nënshkruajnë çdo vit. Ballkani po preket në mënyrë të thellë nga këto zhvillime gjeopolitike, jo vetëm për shkak të afërsisë gjeografike me Rusinë dhe me konfliktin në Ukrainë, por edhe për shkak të mangësive kronike të institucioneve të brishta politike, dobësitë strukturore ekonomike, problemet sociale, tensionet e mundshme ndër-etnike në disa vende, politika destabilizuese të Beogradit e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.